Mendimi është i lirë i gjithë të cilit... është i lirë dhe personal i falë diku pretendja për eskut. Mirë, atëherë vazhdo. Jo, jo, vazhdo fiqës, nuk kam që vazhdo, i këshu replika nuk kena që me vazhdo fare. Jo. Nëse nuk ishte kryetore dhe kisha artistin e kryetorit në hapë shambjene... Absolutisht që nuk e hapim. Jo, absolutisht që nuk e hapim. Aferin e kemë që të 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 A e dini për që a jem rrëllë sot? A e dini të tyurën tëne? Për që a jem rrëllë? Nuk e në votër. Atëherë pëse thoni që nuk e dim? Sepse këne arë këtu sot? Jo, në e dim, në dim se së... Atëherë mos temi, atëherë mos temi sepse kemi arë këtu. A në vim poshtë, sot shkëm poshtë. Ne këne nevoj me marë vendime sot këtu. A, për që ne, për që a kemi arë, votë dhe vendime, për që të vendime në të kërkune. Gjatë procesit numërimit të votave. Në vendin e numërimit të votave, janë të pranishëm vetëm antarët dhe sekretarit i KZOZ-s. Antarët e grupeve të numërimit, kandidatët, vëzhguesit e subjekte nëzjetore, vërbus të tjerë të akredituar, përfaqësues të akredituar të medias, si dhe personeli teknik për mbarvojtjen e sistemit të kamerave i autorizuar nga KQZ-s. Mbi bazën e këti, ne, ti nuk mund t'i mohosh të drejtër, sepse këtu po i mohoj edhe drejta, kandidatëve, për të lexu ashtu si që ka dhënë populli votën e këtyre. Dhe këtë të drejt, ja ka dhënë kushtetuta, ja japim të drejtat e njeriut, dhe nuk ka të drejt as një nga përfaqësuesit e partive politike të si mund të kjo grup. Ne funksionojmë si grupi përbashkët. Dhe në qoftë se partitë politike fusin hundët tek komisioni i KZOZ-s, ose dhe të komisionin qëndrore zgjedhjeve, atëherë nuk kina më të pavarur. Dhe unë dëshiroj që partit politike mos futen më asë të KZOZ-ja, sepse ne jemi një grup që kemi forca për ta menagju dhe po e menagjim shumë mirë. Në zbatim të lirit i shini sëni, i cili thot gjatë procesit numërimit votave dhe nëndërë numërimit votave, janë të pranishëm vetëm antarët dhe sekretarët i KZOZ-ja, dhe nuk patim të ditë që janë këtu. Antarët e grupeve të numërimit, kandidatët, vëzhguesit subjektit nëzjetore, vëzhguesit tjerë të akredituar, përfaqësuesit të akredituar të medias, si dhe personelit teknik. Tashi ne e kemi llafin për kandidatin, sepse sipas nëse ishin se thot aspekti, nuk disim me specifikuar kandidatin, kandidatin e ka specifikuar shumë bukur, Manuel që fola pak më përpara, i cili thot në pjesën në pikën 6, Manuel thot, personat e pranishëm, rregulli dhe qetësia në vendin e numërimit votave, mbështetur në lejnë 121 të kodit zgjedhor. Dhe thot, në vendin e numërimit votave duhet të shënojnë vetëm, antarët dhe sekretari i KZOZ-s, dhe më dhënë nëtë që jenë. Antarët e grupit numërimit votave të caktuar me vendin të KZOZ-s, që janë antarët grupit numërimit votave, përfaqësuesit e akredituar të medias, vëzhguesit e subjektit të zgjedhore, vëzhguesit e tjerë të akredituar, kandidatët për kryetar bashkie, jo kandidatët për antarë këshillit bashkisë. E ka shkruar fiks, pika dhe, thot, kandidatët për kryetar bashkie. Dhe nuk në lënë ne për me anashkallu asë një lëjt pjesë tjetër. Jo kandidatë për antarë këshillit, por kandidatë për kryetar bashkie. Atës që kanë qenë aty, nuk janë njësë për shkollë, e njohin ligjin, dhe pikrisht vim të ajet që konkretisht e Lizhën zëtënia, që përveç kodit zgjedhor, që kjo është manual pune, dinë se kodin e fondit që jenë dhe dërzojmë, po, në zbatim ligjit, që ne dërzojmë letën e fondit, kur të mëjë përsesi zgjedhor. Pra, që janë pa autorizuar, për një partij që nuk lëhet ligjit, nuk është njërë një futë kodin e punë. Pse i futët, pse atonë kjo zërë, pse atonë kjo siklet, pse? Pse keshjet në vërdojët? Pse bëna nga delja zes për aty një që janë jashtë, e bëtë presjen? Dikush murë më një, dikush kriminel. Orë kërkush s'ka me në vra. Duk me fëtë nërën që dheshë. Asë që tajme më kërkujes, nuk shënë se ne bënë bëtë. Kam që një prezë zbëzumë se zdo subjekt të dhërë, që ka kandidu me lisë shumë e mërore, të ketë një përfajsus të betër, për me në venin në mërinë vota për të kontrolu, ose pamja me hanë për të pamë monitor, votët e subjektit ti. Dhe kam kërku, edhe konsensu, jam mundu me qëtë, edhe klauzul lizure për t'i favorizu aty. Aty kërë klauzul që im për të dy mënyrat nërshme, mi sa të te me dojlami interpretimin që ka po zëtë një që arë jurist. Shë që mund më gjënë kesë,
por atëherë të vendosim atë propozimin, ose më mirë pëthom propozimin Angelini dhe këti që trip, sikur e ka, të e thonë, muzemi numër 10, që thotë që çdo parti politike ka drejtë për aksesin përshkus, dhe çdo koalicion ka drejtë për aksesin, jo më shumë se 3 përshkus. Atër me sinë se kena 3 parti jashtë koalicionit. I takojnë bashkarisht 12 vetë, koalicioni mojtë. 12 vetë, koalicionit jatë 12 vetë. Edhe tje bëjnë gjithë 36 vetë, plus e do tjenë ata që ka akreditu KCZ-ja, e kanë drejtën që e ka dhanë KCZ-ja që është një organ më i lartë se ne, dhe do hynë mërën ata që kanë firmen, kryetares edhe vullën e KCZ-s. Kuptohet edhe veshkusit e ujë, plus pjesën tjetër këtonën që janë kryetare, si me thanë, komisioni, numrosit, administrata, si me thanë, trajnosi, inspektori, ata djemë që mojnë atë monitor të në regull, elektricisën të da mojmë nga dëshmërinë se nga duhet, që bë, në të kërë. Atër përrim përpëzimi që atje tjenë vetëm, si me thanë, kas kodit, kas janet, pas në një dy, të uzimit nëmër 10, që dhëtë procedurës dhe kriteret për akreditimin të veshkuzve të subjekës zëzorët në KZAZE, KCV, BNV nga KZAZE-ja për zëzjallet. Edhe në një dy dhëtë, e drejta për faktor veshkuz, zdo parti politike ose koalicionit në registruar si KCZ, si objekës zëzorë, ka drejtë saktë nga një veshkuz, KCZ, KZAZE, KCV, edhe vend në mënjit votat. Në një të pasnej për në përmledhen, për partit politike që paracitën e zjedhë si koalicion, të zjedhë për traktur përshgus e ka vetëm koalicioni. Adhe, koalicioni mojtë bëjnë dëmbat, koalicioni bëjnë dëmbat, që se linë dhe voja me nërëshu, ratë dhe kërë që me nërëshu, pa shtu edhe pas bëglu numërin, për të dikur shash pasiv, a e smurë, ka i halë vetën, ka i problem vetën, dhe me sen se mund të rrisit, ne ju japim drejtëve për subjekteve, që ti se vendojnë me këtë dojnë ata. Mrena kriterës e përcaktën ligjit. Edhe ta mbyllim këtë punë. Por, ata që presin me pa vota dhe veta, do kena akuza. Të fillu me ne si komision, e të vazhdu me ata që numërojnë, e në vazhdim. Se së pëzgjat në ma shumë e këtë problem, se gjithë kush ka marrë telefonata, ka marrë, mi sa të jam të thashë, parim kam qenë që me ilanë, nuk e lene jërë kodin, nuk gjenë të konsensë, e vazhdojmë me duke zbatu kodin. Adhere, kusha të kërë që zbatuat uzimi nëmër 10, palon klauzullat tjera, pa mërësi se gjithse cili mundohet bëjmë të përdu në pavor paracitjes edhe të përpashtë, si me thonë, vëshguzit që mund të përcaktojnë subjektet e tjera politike. Jashtë koalicione, kuptohet. Në kështë kisha, edhe e kena tjera, e kena bërë tërguz, diku për mos konsensus, diku për transparent, diku për interesat dikuj, po